Persin. Tjetër sen, qa ja u konë ma fani dhe që tash, e që tash po të martojna, aj zot, o zot. Urime martesa, inshallah trashëgohesh sikurën e që më bona për herë të katërt boll. Të tretë, më falë se. Unë emrin se u konë beb, atëherë për neve u konë shumë beb, së pat lindi, edhe gjithmonë thërshmi ku beba, ku beba, ku beba, kur lypshmi ato me puth, edhe pse po duket e pa kuptueshme pse me puth shpëtimin, amo atëherë u konë beba dhe bebat që çdo njerëz. Ta është shpirti jonë, shpirti i familjes tonë, ka me na mungu gjithmonë në qytetin tonë, po kena me hypa aeroplanit sa herë që kena mundësi, për premten të ndilën aty na ki. Ju rujna veç ma të mirat në jetë, inshallah veç jeni gjithmonë të lumtur nëse sot e ju përcjell fati edhe kemi na mungu tepër shumë. Martojna sot sugarin, jena të lumtur shumë. Mirë jetës edhe shpëtimit i urojmë gjitha të mirat, inshallah trashëgohen, inshallah kanë fat, besoj që e kanë gjithë tashnien e vetë, edhe inshallah e zgjatë me jetë e mërë. Lumtur gjithmonë, inshallah, i rroj të Me urime, urime, edhe të duam. Shumë urime. Ju urojnë një martesë sa ma të lumtur edhe shpresojna që Ka përceja me fëmijë këti vllavit. Mua, gjithë qysh, gjithë Jo, qysh. bro, po mëra, ka përci si t'ja nes, si t'i bëj shtreon, ku mi bë katër. Ta kem parasysh, kështu që s'ku më dalë shurani. E ka kryt më të madh. Kejt këta këtu, votun, unë s'u fitova, urime vlla shkoj se të fitova. Se e du bebën shumë, është shumë thjesht, veç pse më dën. Edhe Facebookin e parë kena qenë të petlla. Petlla Gold.